Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot shënohet dita e të pagjeturve. Me këtë rast, në orën 20 do të bëhet një aksion simbolik ku qytetarët e Kosovës do t'i ndalin dritat në shtëpitë e tyre për 2 minuta, në shenjë solidarizimi me familjet e 1641 personave të pagjetur tash 21 vjet. Udhëheqësi i qendrës burimore për persona të zhdukur Bajram Qerkini është shprehur i pakënaqur me angazhimin e institucioneve për fatin e të pagjeturve. Sot është një ditë të cilën kujtohen të gjithë ata të cilët neve, jo vetëm me brenda, por në errësina të rënojnë plot 20 vjetë, thëmë me 200 vjetë. Këto organizim të cilën e kemi bon gjithë ditë për ditën e 27 prillit për shkaqe objektive të cilat një virus e përfshin krejt botën, po edhe neve nuk do të mujna fizikisht të bashkohemi. Të gjitha organizatat të cilat kanë shënu këtë ditë, jemi marrë vesh të shënojmë me 2 minuta me erësi, jo vetëm familjarët, po të na përkrojnë komplet populata e Republikës Kosovës. Kjo ka qenë një diskutim i cili është bon plot që një muj ditë. Me të gjitha organizatat që merren me personat pagjetën, po edhe ata të drejtave të njeriu elementare të cilat ne mendojmë po na shkelen për çdo ditë për shkak se nuk zbardhet fati i të pagjetën. Nuk bëhet sa duhet, nuk është vullnet, merresht e kanë lënë në një pjesë humane thirrët kjo e të pagjetën, kurse politika pelun lojën e vetë, si në Beograd, po ashtu edhe në Kosovë. Sot shënohet për vjetorin 21 të masakrës në Mej të Gjakovës, ku me 27 prill të vitit 1999 u vranë 376 persona. Masakra Mejës konsiderohet si më e madhja në vend gjatë viteve 98-99. Në shkurtaj ka humbur 4 antarë të familjes në këtë masakër. Ajo në një intervist për Rtk-n e ka rrëfyer për ditën e 27 prillit, kur u masakruan 376 persona. Djalin e kom pas ullën afër, edhe janë ardhë dhe kanë kapë. Aty ju kanë da, dhe me thanë? Po, që aty në bashkë rrugë, aty ku janë të nalën 27 prillit si lexon, o konë edhe një grumull i plehit ma në tonë, aty edhe kanë marrë djalin o shtryt. Unë në atë moment, jëmë qukë më thonë, a keni shpirt, a një njerëz, si për kështu më trite, pa fajshme, kanë thonë djalit serbisht në gjuhën serbe, hajde me vozit traktorin. Po në ato fjalë, moment ka ngajt vrap pej si i ka qu i sajnë, edhe një tjetër, Aleksandr, ky djali Draganit, të koni Dalashit, bile ajo shok o konë me djalë tam, edhe ka ngajt vrap e ja kanë gjitë në dorë të atyn, edhe ka marë. E ka qunë aton, i ka piskat serbisht dur të lartë. A i nuk dike, serbisht atër shqip i ka thonë, dur të lartë edhe e ka shtyja atje të tjertë. Atër na i na met aty 20 minuta, ta më 25, pa kërkon, heq ashtu, vetëm të piskat. Presidenti HASHIM THAÇI ka bërë homazhe tek varrezat e të vrarëve në fshatin Mej të Gjakovës, ku ka thënë se Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë. Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë, ka vrarë mbi 10.000 shqiptar civil, ende nuk dihet për fatin e të pagjeturve shqiptar, ka kryer mbi 400 masakra mbi popullatën civile, ka vrarë mbi 1300 fëmijë, ushtria dhe policia serbe kanë dhunuar rreth 20.000 gra shqiptare, po e ushtri e polici që ka kryer dhe shteti serbisë që ka kryer gjenocid në Kosovë, ka dëbuar edhe rreth 1 milion qytetar civil shqiptar nga Kosova dhunshëm,
pra kjo është një gjenocid i shtetit të Serbisë, për fat keq, ende i pandëshkuar në rrafshin ndërkombëtar dhe nga asnjë drejtësi, as lokale dhe as ndërkombëtare. Kjo heshtje ndërkombëtare nënkuptohet një farë lloji edhe amnistimin ndaj gjenocidit të Serbisë të kryer në Kosovë, por nuk do të ketë në asnjë rrethon, në asnjë kohë nga askush amnisti përballë krimeve dhe gjenocidit të Serbisë të kryer në Kosovë. Nuk ka paqë pa drejtësi dhe do të vazhdojmë të kërkojmë drejtësi bashkarisht me ndërkombëtarët që ky gjenocid dhe këto krime të ndëshkohen prej autoriteteve përkatëse të drejtësisë edhe lokale edhe ndërkombëtare. Kryeministri në detyrë Albin Kurti bashkë me kryetarin e Kuvendit Vjosa Osmani kanë bërë homazhe te varrezat në Mej në 21 vjetorin e masakrës në këtë fshat. Ata po ashtu bën homazhe edhe te pllaka përkujtimore për të pagjeturit në Prishtinë. Ditën e të pagjeturve dhe masakrën e Mejës kanë përkujtuar edhe liderët e tjerë politik. Detajet sjell kronika e përgatitur nga Artiana Matoshi. Pas homazheve në Mej të Gjakovës, kryeparlamentarja Vjosa Osmani bashkë me kryeministrin në detyrë Albin Kurti, homazhe bashkë bën edhe pranë lapidarit për personat e pagjetur në ditën ndërkombëtare të tyre. Osmani tha se Serbia nuk është e gatshme për paqe. Serbia akoma nuk është e gatshme për paqe dhe se Kosova duhet çdo ditë më shumë, ta thot me zë të lartë, që pa kthimin e të zhdukurve dhe pa drejtësi për secilin prej tyre nuk mund të ketë paqen mes Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri në detyrë tha se plagët ngelen ende të hapura si për familjarët ashtu edhe për gjithë shoqërinë, duke theksuar se nuk duhet të ketë as harresë e as amnisti për kriminalët. Është rëndësishme që të kemi sa më shumë punë e aktivitet edhe për zbardhjen e fatit të pagjeturve, edhe për gjykimin e dënimin e kriminalëve, e për këtë si qeveri në detyrë jemi në gatishmëri maksimale, por është koha që edhe prokuroria speciale ta thot fjalën e vet e ta bëj punën e vet. Homazhe për të pagjeturit bëri edhe kryetari i PD-s Kadri Veseli. Ai tha se gjenocidi serb në Kosovë duhet të dënohet. Ne duhet tashme ta kishëm, jo qeveria, po kuvendi, ta votonte tribunalin cilin e kam iniciuar në legjislaturën e kaluar për faktin se nuk ka nevojë të riciklojmë debatet e panevojshme cilat e vëjnë theksin e problemit në Kosovë kur ajo është drejt për drejt në Serbi tek gjenocidi serb. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa përmes një komunikate ka thënë se këto ngjarje tronditën ndërgjegjën njerëzore të botës së civilizuar dhe ka përcyen çdo kufi. Serbia duhet sa më parë të kthejë eshtrat e të zhdukurve dhe kryerësit e krimit të përgjigjen para drejtësisë, thuhet në komunikat. Për vjetorin e masakrës së Mejës e ditën ndërkombëtare të personave të pagjetur e ka kujtuar dhe lideri i AK-s Ramush Haradinaj. Nuk rreshtim së kërkuari, i kujtojmë çdo ditë. Na mungojnë çdo festë e gëzim. Plagët e luftës nuk mbyllen pa ndriçimin e fatit të tyre, ka shkruar Haradinaj. Edhe kryetari i nismës socialdemokrate Fatmir Limaj ka bërë thirrje për drejtësi. Kjo plag vazhdon të rëndojë mbi shtetin e Kosovës 2 dekada pas përfundimit të luftës. Në ditën e të pagjeturve bëjmë thirrje edhe një herë për drejtësi, sepse vetëm ajo i shëron plagët, ka shkruar Limaj. Homazhe tek lapidari për të pagjeturit ka bërë edhe grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje. Fati të pagjeturve duhet jetë prioriteti të gjithë liderëve, edhe pse Kosova është vonuar që të bëjë padin ndaj Serbisë për gjenocidin dhe krime gjatë luftës. Për këtë temë është diskutuar në emisionin Studio e Hapur. Ndjekim pjesë nga debati i zhvilluar. Padi duhet kemi dhe çdo marrëveshje eventuale me Serbinë, çështjen e zhdukurve duhet ta kenë në përbërjen e vet, por jo me falje. Qeveria Kurti, une sa kam përcjell që 6 muaj, jo që s'jemi të ftuar si kryetari i Këshillit Koordinues apo si këshill koordinues, po asnjëherë nuk e kam zgjuar në gojë, më duket vetëm sot që është dita e të pagjeturve, sot ka biseduar për këtë. Unë bashkë jam i befasum
dim se krimi nuk falet kur faktikisht dhe nuk harrohet. Du të punojmë më shumë në këtë aspekt, por jo të kemi mbështetje me fjalë, por të kemi mbështetje në vepër. Riaddësimi i fundit i mbetjeve mortore që dim ka ndodhur, në fakt nga varrezet masive ka ndodhur nga rashka, dhe ajo është bërë para disa vite, në fakt në 2014, dhe deri sot nuk ka ndonjë informacion që ka ndodhur në ndërkohë një riaddësim i madh i gjetjeve mortore, dhe na e dim që në kohën kur janë gjetur varrezet masive, në Serbi është punuar në identifikimin e kuvomave dhe dorëzimin mandej. Në Serbi janë gjetur 6 ose më shumë varrezat masive në 4 lokacione dhe me 941 shqiptar të vrarë gjatë luftës në Kosovë, dhe vetëm në Batajnis për shembull janë varrosur 724 kufomat e shqiptarëve. Ka shkuar në 763 numri të infektuarve me COVID-19 në Kosovë, kurse janë shëruar 166 persona. Vetëm dje janë shënuar edhe 32 raste të reja. Në total, numri të vdekurve në vendin tonë nga COVID-19 ka shkuar në 21. Sipas njoftimit të klinikës infektive, 9 pacient janë me oksigenoterapi, kurse 1 pacient është në gjendje kritike. Ndërsa Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike përmes një komunikate ka bërë thirrje që të ndalen presionet mbi këtë institucion dhe të mos e pengojnë punën e tij. IKSHP-ja ka thënë se e kupton shqetësimin e secilit qytetar për gjendjen e tij shëndetësore, por nuk mund t'i nënshtrohet diktatit të secilit që vetë vlerëson se duhet të testohet. Deri më tani janë testuar gjithsej 6479 raste të dyshimta me COVID-19. Infektologu Sali Ahmeti ka thënë se po vazhdon gjendja epidemiologjike dhe se Kosova ende është në ditët kritike të saj. Kolegja Johona Zhitia ka zhvilluar një intervistë me infektologun Ahmeti, të cilën juftojmë të ndiqni në vazhdim. Profesor, si është sot gjendja e pacientëve të cilët po vazhdojnë të jenë të shtrirë në klinikën infektive? Sa pacient aktualisht i keni të spitalizuar? Ne sot në spital kemi gjithsej të spitalizuar 55 pacient. Prej tyre 45 janë në gjendje stabile dhe 2 prej tyre do të lirohen nga spitali sot. 8 prej këtyre pacientëve janë në gjendje të rëndë me frymarrje të vështirësuar dhe të ndihmuar me oksigjenoterapi, ndërsa 2 janë në gjendje shumë të rëndë. Njëri prej tyre është në ventilim mekanik dhe intubuar, ndërsa edhe tjetri me ventilim mekanik, por jo intubuar, sidoqoftë gjendja atyme është e rëndë dhe ne po bëjmë përpjekjet e mundshme që të stabilizojmë gjendjen e tyre. Përndryshe, gjithë këta pacient tjerë janë me manifestime klinike kështu të menaxhueshme. Sigurisht në çdo orë ndryshojnë edhe shifrat e atyre që vinë për të bërë testime dhe shtrihen në klinikën infektive, por aktualisht mund të dimë deri në këtë orë sa janë ata që po presin rezultatet. Sot e kemi 2 pacient që janë duke prit për rezultate. Natyrisht që ky numër është në dinamik, mbasërisht prej numrit të rasteve që do të lajmërohen deri në orët e mbrëmjes. Ne do të bëjmë ekzamenimet laboratorike dhe presim konfirmimet e tyre nga Instituti Kombëtar. Është raportuar që edhe 2 gra shtatzana janë të shtrira si të konfirmuara me Covid në klinikën infektive. Si është gjendja e tyre? Ne kemi 1 gru shtatzan vërtet të spitalizuar. Gjendja e shtatzanës është shumë e mirë, edhe bebja është në gjendje shumë stabile, është në monitorim të vazhdueshëm të ginekologëve dhe ajo po vazhdon shtatzanin në një gjendje stabile tash për tash. I kemi ditëve të fundit, doktor, të konfirmuar rreth 40 raste, 36, 39, 33. Si e shihni ju situatën epidemiologjike këtyre ditëve? Jemi ende në ditët kritike? Unë mendoj se jemi ende në atë fazën me incidencën më të madhe të rasteve, që mund të marrim edhe si fazë kritike të sëmundjes dhe epidemisë. Megjithatë, unë mendoj se ende kjo nuk është ndonjë numër enorm i rritjes e rasteve, është një lakore megjithatë them e sheshtë apo e rrafsht,
dhe e gjykuar edhe në bazë të numrit të rasteve të cilat vinë në klinik, është një numër relativisht i balancuar. 2 ditë të fundit kemi pas një numër pak më të shtumë të rasteve që kanë kërku spitalizim, mirë po megjithatë numër i përballueshëm, të cilën ne me stafin aktual dhe me hapësirën që kemi në dispozicion brenda klinikës infektive, ne mund t'i menaxhojmë. A prisni që ajo lakorja të bie ditëve në vazhdim, apo mund të zgjasë kjo gjendje edhe për një kohë? Për çdo ditë po i afrohemi fundit, dhe unë mendoj ky fund nuk duhet me qenë i larg. Maj dhe ditët e para të majt mund ndoshta të kem një kurb të ngjashme, mirë po unë besoj prej mesit të majt duhet të kemi ulje të numrit të rasteve. Faleminderit shumë për kohën. Në komunën e Pesë mbrëm janë shënuar dhe 23 raste të reja me COVID-19, duke quar numrin e të prekurve në këtë komunë në 72 raste. Drejtori i shëndetësisë në këtë komunë, Petrit Loci, ka thënë se gjendja të prekurve është stabile. Ndjekim pjesë nga intervista me drejtorin Loci që më herët e zhvilloi gazetari jon Besjan Beja. Gjendja shëndetësore të prekurve në komunën e Pesë është e qetë, me raste sporadike, me disa simptomat e disa personat e caktuar, por janë të menaxhueshme brenda kujdesit shtëpiak. 2 pacienta i kemi të shtrirë në klinikën infektive në Prishtinë në trajtim të vazhdueshëm dhe kjo është gjendja e përgjithshme me të prekurit në komunën e Pejës. Një gjë që mund ta theksoj që për ditën e djeshme është se në mesin e 62 të testuarve kanë qenë edhe 19 punëtorë shëndetësor të 2 qendrave të mjekësisë familjare, të asaj në Vitomeric dhe në lagjen Kristal të Pejës, ku fatmirësisht kanë rezultuar që të gjithë negativ dhe kjo për ne ka qenë një lajm i mirë i natës së mbrëmshme. Personat të tjerë të prekur, po theksoj që janë persona kontakti me personat e tjerë që kanë qenë të prekur ditë më parë. Drejtor, sa teste pritet të bëhen sot apo sa persona do testuhen për këtë virus? Numri i madh i testimeve është bërë në 3 ditëshin e fundit, pra një numër ta themi maksimal që ka mujtë më bëjë gjatë që nga fillimi i pandemisë. Kjo ka rezultuar për shkak të identifikimit të kontakteve të rasteve me rastet pozitive dhe mund të them që sot dhe ditën e vijim do të ketë një numër shumë të vogël të testuarve. Të nderuar shikues, tani do të flasim për komunën e Deçanit në fakt, ku në linjë të drejt për drejt e kemi kryetarin e kësaj komune, Bashkim Ramosaj. Zoti Ramosaj, përshëndetje. Dhe faleminderit për këtë linjë. Përshëndetje edhe për juve. Zoti Ramosaj, tashmë në komunën tuaj ka shkuar në 3 numri i të infektuarve me COVID-19. Si po menaxhohet deri më tani situata në komunën tuaj? Po situata është të menaxhuar brenda rrethonave normale. Ne kemi pas një qytetar nga fshati Libushi Deçanit që thuja tani më ka rezultuar me testin negativ, testin e parë, që ka qëndruar dhe ka jetuar në Prishtinë. Mirë po shqetësues ka qenë lajmi i mbrëmshëm kur 2 qytetarë nga Strelsi Epërm faktikisht dalin të prekur nga koronavirusi, që ka ardhur si pasojë një kontakti familjar me datën 16 prill e tutje ne kemi qenë përcjellje kësaj familje për shkak sepse kemi qenë djeni që ne familjarët tyre i cili ka jetuar në Pej është i prekur nga koronavirusi, është thjesht një farë lloj faktikisë. Me këta familjar. Po jam në kontakt përditshëm me ta. Kam qenë edhe më herët edhe para se me dalë testi pozitiv. Sot gjatë dite bashkë me stafin mjekësor, po ashtu me policinë kemi bënë vizitë në fshatin e Strelc, e kemi furnizuar këtë familje me ushqimet edhe me mjetet e nevojshme që ata me konë të vetë izolum, janë të trajtuar në kushte shtëpi, shëndeti i tyre është i mirë, po megjithatë unë kam bërë sot apel të qytetarët të Deçanit që të jenë të kujdesshëm me një farë kujdesit të shtuar, sepse thuja të jemi gati në fund të menaxhimit të kësaj pandemie dhe tash po na dalin raste të reja që eventualisht mund të dalë edhe jashtë kontrollit. Pra, zoti Ramosaj, këta të infektuar janë duke u trajtuar në shtëpitë e tyre, janë të vetë izoluar apo jo? Janë të vetë izoluar, janë të trajtuar në kushte shtëpie, shëndeti i tyre është në gjendje të mirë për momentin. Domoni kanë barnat esenciale, listës esenciale që i kanë domosdoshme vetëm ja u kemi dërguar bashkë me mjek.
Dhe po ashtu kemi marrë një sër masash në këtë fshat që mos kem do një rast tjetër, sepse në këtë kohë ndoshta nuk është turp që dikush të jetë i prekur nga koronavirusi, mirë po ka me kriju tepër telashe dhe ka me qit prej rregullit një farë lloj zinxhiri në rast se nuk kanë më kohë të kujdesshëm dhe nuk kanë më kohë të sinqert në raportimet e kontaktet që i kanë pasur me njerëz gjatë këtyre ditëve. E ndërkohë, a ka ndonjë rast të dyshimt që eventualisht mund të ndështrohet testimit, qoftë edhe familjarët e këtyre të prekurve? A i kanë bërë testimet e nevojshme ata? Për deri tani nuk kemi ndonjë rast të dyshimt. Ne bashku me organet kompetente thuaj atje kemi situatën nën kontroll dhe i dimë dhe kontaktet e mundshme që këta persona kanë mund të kenë këto ditë, sepse po flasim për datë 16 dhe data 27 dhe është në hapësirë kohore, mirë po që kemi qenë tepër të kujdesshëm, sidomos këtë dadishën për cilën po bëjmë fjalë. Është shqetësuese pak rasti në rast se mund me thonë zinxhiri i infektimit në qytetin e Pejës, sepse ka pas shumë kontakte derisa është zbuluar rasti i parë dhe si duket kjo ka menaxher të lashe edhe neve dhe Pejës në ditën e vjetë. Ndërkohë apo funksionon qendra mjekësisë familjare në komunën tuaj, zoti Ramosaj? Kur po them apo funksionon, e kam fjalën apo funksionon me kapacitete të plota? Qendra mjekësisë familjare është duke funksionuar normal me kapacitete thuaj jo të plota po të shtuara. Ne kem pas qysh në fillim të pandemisë, unë kam bërë një ofertë publike që të gjithë mjekët që janë të licencum, edhe ata që janë pension me u bashku kësaj lufte kundër koronavirusit. Dhe për momentin ne kemi 8 mjekë, 3 që kemi marrë në punë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe po ashtu edhe staf mbështetës për këta 8 mjekë derisa të kalohet kjo situatë. Përndryshe unë shpreh falënderimin edhe për stafin mjekësor, edhe për policinë, edhe për inspektoratin komunal, edhe për ekipin dezinfektues, për kompaninë komunale higjiena e cila po bën një punë të mrekullueshme dhe për gjithë aktorët që janë të fokusuar edhe shoqata jo qeveritare, kryeshin e kurrë kombëtar dhe sidomos pjesën e shtabit që janë në nivel të detyrës në menaxhimin e kësaj pandemie. Zoti Ramosaj, ne falenderojmë për këtë linjë të drejtë dhe për gjitha informacionet që ai sollen nga komuna e Deçanit. Shëndet. Faleminderit, respekt për juve. Ju falenderoj për punën e mirë që po e bëni si media në informimin e publikut. Faleminderit zoti Ramosaj. Shërbimi korrektues i Kosovës njofton se deri më tani në qendrat korrektuese dhe ato të paraburgimit asnjë i burgosur nuk është prekur me virusin COVID-19, ndërsa kanë rezultuar pozitiv 7 zyrtar korrektues. Sipas shërbimit korrektues, nga 7 të infektuarit, 5 janë nga qendra e paraburgimit në Mitrovic, 1 nga qendra korrektuese në Dubrav dhe 1 nga qendra e paraburgimit në Gjilan. Nga ky numër të shëruar janë 5, ndërsa 2 zyrtar janë liruar nga detyra për të vendosur në vetë karantinë. Shërbimi korrektues i Kosovës sipas planit operativ koronavirus me qëllim të parandalimit të përhapjes së pandemisë COVID-19 përmes mekanizmave të brendshëm është duke vazhduar realizimin e detyrave, aktiviteteve dhe masave të para për ruajtjen e sigurisë, shëndetit dhe higjienës nëpër institucionet korrektuese dhe ato të paraburgimit, thuhet në njoftim. Tani të ndërruar shikues, do të kalojmë në komunën e Prizrenit, ku në linjë drejt për drejt kemi drejtorin e shëndetësisë Visar Shehu. Zoti Shehu, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë. Përshëndetje. Zoti Shehu, numri i të infektuarve në komunën tuaj ka shkuar në 55. Ndërsa vetëm mbrëm janë konfirmuar 2 raste të reja me COVID-19. A jeni duke e menaxhuar situatën në mënyrë të mirë në përgjithësi? Për informacionin tuaj, mbrëm ka qenë vetëm një rast pozitiv i konfirmuar në komunën e Prizrenit, ndërkohë që 2 rastet që kanë qenë të konfirmuara janë para 2 dite. Në fakt, përsëri mbrëm ka qenë një rast paciente e hemodializës, e cila domethënë është infektuar apo ka rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, por një lajm i mirë është që 16 raste dje kanë qenë në ritestim, për shkak se e kanë kaluar fazën 2 javore të vet izolimit. Në fakt ata kanë qenë të rezultuar pozitiv, mirë po pas 2 javëve sipas protokollit duhet t'i bëhet ritestimi. Nga 16 rastet të ritestuara, njëri tashmë është numërohet si i shëruar,
ndërkohë që 13 raste të tjera kanë rezultuar negativ, gjë që sot do bëhet ritestimi i tyre. Në qoftë se edhe sot doli negativ, atëherë i bën që edhe këta 13 raste të reja do të jenë të shëruar. A janë 8 infermierë të infektuar nga reparti i hemodializës? Nuk mund të apo them, kemi edhe këtë gabim? Nuk e kam numrin e saktë sa infermierë. Ata infermierë cilët janë të infektuar nga reparti i hemodializës, a keni një uri se si është gjendja e tyre? Që të gjithë janë në vetizolim në shtëpi, përjashtu një rast i cili është në klinikën infektive. Në fakt, ai rast ka qenë në klinikë, është në klinikën infektive për momentin që po flasim. A keni dërguar sot mostra në Institutin e Shëndetësisë Publike, ose a pritet në ndërkohë të dërgohen mostra të reja për testim? Sipas informacioneve që kam nga Qendra Rajonale e Shëndetësisë Publike këtu në Prizren, sot do të bëhet ritestimi i këtyre 13 që sapo e theksova, plus janë edhe rastet të reja të gjurmimeve apo rastet të kontaktit, të cilat i gjurmon Qendra Rajonale e Institutit të Shëndetësisë Publike, dhe sonte gjithsesi presim rezultatet i marrim sonte për këto raste të reja. Ndërkohë, a janë duke i respektuar në mënyrën e prerë, në formën e prerë, pra qytetarët të komunës së Prizrenit, masat e marra nga Ministria dhe Instituti i Shëndetësisë Publike? Në përgjithësi janë duke i respektuar, natyrisht ka edhe raste të cilat nuk po i respektojnë. Ju e keni parë edhe raportin e policisë, ku ka raste të ndaluar nga Shërbimi Policor i Kosovës për shkak të mos respektimit të masave, respektivisht mos respektimit të kufizimit të lëvizjes. Megjithatë, në përgjithësi janë duke i respektuar, mirë po gjithashtu ka edhe raste kur nuk po respektohen, andaj përmes jush apeloj edhe një herë te të gjithë banorët e komunës së Prizrenit që t'i respektojnë këto masa, sepse këto masa të cilët janë marrë nga niveli qendror, përkatësisht nga Ministria e Shëndetësisë, por edhe nga niveli lokal, duhet të respektohen sepse është e vetmja mënyrë për luftën kundër kësaj pandemie në të cilin po kalon Republika e Kosovës. Zoti Shehu, ne të falenderojmë për këtë linjë të drejtë për drejtë nga qyteti i Prizrenit. Faleminderit ju. E sot pritet të vendoset nëse Prishtina do të mbesë dhe më tutje apo do të hiqet nga karantina. E derisa kryeqyteti ende po vazhdon izolimin, policia po i kontrollon të gjitha hyrje daljet, ndonse brenda qytetit shihen pak patrulla të policisë për t'i evidentuar qytetarët nëse po e respektojnë orarin në bazë të numrit të tyre të lëvizjes. Periza është komuna më e prekur nga COVID-19 me gjithsej 98 raste. Drejtori i Shëndetësisë Bekim Ademi ka thënë se situata është nën kontroll, marrë parasysh edhe faktin se tash 2 ditë nuk ka pasur raste të reja. Gjendja momentarisht është stabile pas disa ditë të cilat i patëm të vështira me konfirmime të shpeshta me persona pozitiv. Dita djeshme ishte ditë e gëzueshme për neve si shtab emergjent dhe si drejtori, ku 2 qytetarë tonë të konfirmuar më herët me COVID-19 u shëruan dhe ky qenë i lajm jashtëzakonisht i mirë, po jo vetëm ky, por arsye se dje ne nuk patëm edhe qytetarë tjerë të konfirmuar me COVID-19, çka do të thotë ky virus është izoluar në qytetin tonë dhe nuk po shfasen raste të reja. Shpresojmë që tjetë kështu dhe sa qytetarë ende presin për të bërë testin, sepse nga këta 98 ka qytetarë që kanë qenë kontakte drejt për drejt. Po listat e kontakteve zakonisht i bën Instituti i Shëndetit Publik, ky regional në komunën tonë, dhe sot presim 33 qytetarë të testohen. Nga këta 33 qytetarë janë nga qytetet e regionale këtu, që janë Shtimja, Kaçaniku, Shtrpca, domethënë si total jemi me 33 persona, 33 mostra. Shpresojmë që edhe këto mostra të dalin të gjitha negative dhe mos të kemi konfirmim të rasteve të reja. Në 24 orët e fundit në Shqipëri janë kryer 212 testime dhe kanë rezultuar pozitiv me koronavirus 10 persona. Në total, deri më tani me këtë virus janë infektuar 736 persona. Nga ky numër, 57% e tyre janë shëruar, duke i çuar në 422 numrin e atyre që kanë lënë spitalet. Shqipëria nga dita e hënë ka hyrë në një fazë të re të betejës kundër koronavirusit.
Pas disa javësh bllokimi gati total, me 27 prill ka nisur aplikimi i masave lehtësuese, pasi edhe bilanci i ecurisë së sëmundjes sipas autoriteteve mjekësore është duke u përmirësuar. Në të gjitha qytetet është zgjatur orari i lëvizjes së këmbësorëve nga 90 në 120 minuta. Këtë të hënë janë rikthyer në punë rreth 27.000 punonjës. Gjithashtu është riaktivizuar edhe shërbimi taksi, por me jo më shumë se një klient në autovetur. Lidhja Demokratike e Kosovës pritet që gjatë kësaj jave të finalizojë marrëveshjen me partnerët për të krijuar qeverinë e re. Për më shumë detaje kemi në transmetim të drejt për drejt gazetaren tonë Artiana Matoshi, e cila do të na njoftoj për zhvillimet e fundit politike në vend. Artiana, nëse më dëgjon, po e kaloj linjën tek ju. Atëherë, djelza, gjithë shka pritet të ndodhë këtë javë, pra ashtu është paralajmëruar nga akterët politik të cilët pritet të bëjnë një koalicion qeverisës për të formuar një qeveri të re, pra nga LDK, nisma e minoritetet, pra ata kanë deklaruar edhe gjatë javës së shkuar se kjo javë do të jetë vendimtare, pritet që ditëve në vijem jo shumë larg të nënshkruhet marrëveshja për koalicion mes LDK-s, AK-s, nismës, minoriteteve, mirë po ende nuk është sqaruar se çka po ndodh me AK-rën e Begjet Pacollit. Sot në media ka dalë lajmi që zoti Pacollit i është dhënë leja për të ateruar në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari dhe sigurisht për të diskutuar edhe me krerët e LDK-s dhe partive të tjera se çka do të mund të bëjnë lidhur me një koalicion. Zoti Pacolli ditë më parë në media ka deklaruar se nuk do ta votojë një qeveri të tillë të përbërë nga LDK, AK, nisma e minoritetet, ndërka sot ne kemi pyetur pikërisht në këtë vend edhe kryeparlamentarën Vjosa Osmani, edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti, se çfarë mendojnë ata lidhur me krejt këtë situatë e cila po ndodh. Kam pyetur zonjën Osmani se nëse i kërkohet të thirrë seancë për votimin në një qeverie të re, cilët janë hapat që do t'i ndërmerr, dhe kam pyetur kryeministrin në detyrë Albin Kurti se cilat do t'janë veprimet e tij si kryeministër në detyrë dhe si e vlerëson këtë situatë. Asnjëri nuk kanë pranuar të përgjigjen pasi kanë dalë të bëjnë homazhe për nder të personave të zhdukur në Kosovë dhe që të dy kanë thënë që nuk është koha e as momenti të flitet për gjëra politike dhe sidomos për ping-pongun politik, siç e ka quajtur kryeministri në detyrë Albin Kurti. E kemi pyetur gjithashtu edhe liderin e Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, i cili edhe ai ka bërë këtu homazhe. Kemi pyetur nëse PDK-ja, edhe pse ka deklaruar që nuk do t'jetë pjesë e një qeverie të re, nëse do jap votat për formimin e kësaj qeverie, por as ai nuk ka folur lidhur me këtë çështje. Ajo që është deklaruar është nënkryetaria e kuvendit që vjen nga radhët e lëvizjes vetëvendosje, zonja Arbrie Nagavci. Nagavci ka thënë që nga një qeveri e pavarur nga askush po tentohet krijimi i një qeverie të varur nga partitë e panit dhe nga lista serbe, pra siç e ka quajtur ajo, një qeveri e varur nga Beogradi. Zonja Nagavci ka theksuar se lëvizja vetëvendosje do ta mbrojë vullnetin e qytetarëve të dhënë me 6 tetor, por sipas saj po pritet që të shohin letrat e presidentit dhe mbazë të letrave të veprojnë më tutje, ashtu kanë deklaruar edhe më herët, ku vetë kryeministri në detyrë ka thënë që pa i pasur letrat e presidentit nuk do të mund t'i dërgohen vetëm me fjalë dhe deklarime në media gjykatës kushtetuese. Bëjmë të ditur që ende Lidhja Demokratike e Kosovës nuk e ka quar zyrtarisht emrin e Avdullah Hotit tek presidenti për ta dekretuar, pra edhe pse Këshilli Drejtuesi i këtij subjekti ka votuar me shumicë votë
votash, pra ka miratuar mandatimin e zotit Hoti për kryeministër të ri të vendit, ndërkohë që Lidhja Demokratike pritet që në kryesi të partisë të qes në votim edhe emrat e ministrave të rinj, të cilët pak a shumë, si që kemi marrë vesh, disa janë ministrat që tashmë kanë qenë në qeveri, do të ketë edhe të rinj nga Lidhja Demokratike e Kosovës, gjithashtu dy ministri pritet i takojnë nismës social-demokrate dhe 4 të tjera Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Atëherë, ne kemi biseduar sot me zyrtarë të ndryshëm të partive politike dhe me sa duket sot nuk do të ketë zhvillime as në shkrim të ndonjë koalicioni, as takime të tjera, të paktën njerë për njerë nuk është konfirmuar që do të ketë dhe natyrisht ne ekipi ynë sa po të ketë diçka të re do t'i sjellim para publikut në kohë reale. Djelza? Po, Artjana, ne të falenderojmë për gjitha këto informacionet që në isole për gjithë teleshikuesit tanë e ne për diskutu edhe më tutje këto zhvillimet politike, do të zhvillojmë tani një intervist me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Driton Selmanaj. Zoti Selmanaj, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë. Përshëndetje për juve, faleminderit për mundësinë dhe përshëndetje për gjithë ata që po na shikojnë dhe po na ndjekin këto moment. Zoti Selmanaj, kur pritet të finalizohet marrëveshja për formimin e qeverisë së re që do të drejtohet tashmë e dim që nga Lidhja Demokratike e Kosovës? Në fakt ne jemi në fazën finale, thuajse të konsultimeve me partnerët të mundshëm që ne si LDK kemi vlerësuar që mund të ndërtojmë një kabinet qeverisës ose dhe një koalicion qeverisës. Dhe tashmë po i diskutojmë detajet, besoj që shumë shpejt do arrim që të finalizojmë këto dhe do të kemi një marrëveshje të koalicionit mes LDK-s, AK-s, nismës dhe partit tjera jo shumicë Kosovë. A ka detaje të marrëveshjes, zoti Selmanaj? A është bërë, si do të bëhet realisht ndarja e ministrive? A i keni diskutuar këtë çështje? Në fakt ne kemi diskutuar deri tashmë më shumti në aspekt numerik të numrave, por jo edhe krejtësisht në përmbajtje se cila nga ministrit mund të shkojë një partneri ose një partneri tjetër, sepse ajo do të mbetet fazën finale kur ne definitivisht vendosim firmën, por formula pak a shumë është ajo që edhe ka dalë në media, diku 7 ministri do të ketë LDK-ja, 4 do të ketë AK-ja, 2 nisma dhe tjera të partit politike jo shumicë në Kosovë. A dihen tashmë emrat e ministrave cilët po qarkullojnë në për rrjetet sociale gjithandej? Në fakt akoma nuk janë finale, mund të jenë disa dhe nga ata emra, po mund do të mos jenë, po gjithsesi po them, meqenëse jemi në fazën finale të diskutimeve reciproke mes LDK-s dhe partnerëve, asgjë s'ka marrë epilogun e saj. Dhe përgjithësisht s'ka marrë epilogun e saj, kemi vërtet vështirë të themi që këta janë emrat. Tashmë media gjen burimet e tyre, shpesh herë të sakta, por jo rrallëherë edhe të pasakta. Po megjithatë, është drejtë e tyre normalisht edhe të shfrytëzojnë në burimet e tyre se ka i kanë. Por për LDK-n akoma kjo gjë nuk është mbyllur, sepse jemi në fazën krejtësisht finale, thuajse të arritjes së marrëveshjes me partit politike që ne kemi vlerësuar që mund të ndërtojmë një koalicion dhe më pas mund të bëjmë punë të mira për Kosovën dhe jemi në fazën ku po diskutojmë edhe për emrat përveçëm, edhe për emrat e ministrive, por pak a shumë kemi orientime. Normalisht që kemi orientimet tona, por akoma nuk është vendos përfundimisht. Ndërkohë, zoti Selmanaj, a do t'jetë akër pjesë e qeverisë, pasi nëse i shohim numrat aktual, votat e 2 deputetëve të këtij subjekti edhe mund të jenë vendimtare? Nuk është krejtë ai vlerësim i saktë, nuk është që votat e akërës janë vendimtare, ne në bazë të bisedimeve dhe rrjedhës diskutimeve që kemi me partit ose me partnerët e mundshëm, nuk në atë që është problem numri i votave në kuvend, por jemi në diskutime edhe me AKR-n, sepse vlerësojmë që edhe AKR-ja mund të kontribuojë në këtë koalicion, sepse është edhe pjesë e një grupi parlamentar me nismën social-demokrate dhe si tillë normalisht që mund të ndihmojë edhe unë besoj që është mirë edhe për ta që të jetë pjesë e këtij koalicioni. Ne nuk kemi
përjashtu, absolutisht jo, por kundrazi jemi në kontakt edhe me ta, që të arrijmë një marrëveshje që edhe APR-ja të jetë pjesë e këtij koalicioni qeverisë. Deri në këto momente kur ne po flasim, a ka rrezik të mungesës së numrave, pasi dihet që të paktën 4 deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk do të votojnë qeverinë e re, e po ashtu edhe minoritetet jo serbe kanë vënë kushte në një formë për të siguruar të gjitha votat. Tash ne jemi në fazën e diskutimeve edhe me partitë politike të minoriteteve që vijnë nga radhët e komuniteteve jo serbe, por nuk janë kërkesat e tyre të pa tejkalueshme, nuk janë kërkesat e tyre të pa realizueshme. Ne jemi të diskutuar dhe kur jemi në fazën e diskutimeve normalisht do të diskutojmë këtë modalitet të mundshme të përfaqësimit të tyre, jemi afër shumë afër jemi që edhe me ta të arrijmë marrëveshje. Nga ana tjetër, nuk është e vërtetë që janë 4 deputet të LDK-s kundër, janë më pak. Dhe prandaj për LDK-n çështja e problemit të numrave nuk po trajtohet, absolutisht nuk po trajtohet, por ideja jonë është që ne të kemi numrin më kapital të votave, dhe ato të jenë 67, sepse kështu janë numrat në kuvend. Por nuk pra mundësinë që mund të kemi një deputet që mund votoj kundër, por nuk janë 4 deputet kundër, janë shumë më pak. Ta shumë kjo do të vërtetohet normalisht edhe në seancën kur votohet qeveria, por unë mendoj që deputetët e LDK-s janë të përgjithshëm, edhe karshi votës njerëzve që e kanë marrë, por edhe karshi them lojalitetit që duhet të kenë ata ndaj subjektit që i takojnë. Zoti Selmanaj, nëse hipotetikisht, nëse vjen puna te mungesa e disa votave, a mund të jenë disa deputet të Partisë Demokratike të Kosovës përcaktues për formimin e qeverisë? Jo, nuk trajtohet kjo në LDK kështu. Ne si LDK në bazë të diskutimeve me partnerët nuk e kemi problem numrin, me që kemi a mund të jenë gjatë 7, a mund të jenë gjatë 5. Por asesi nuk kemi kontakte me parti tjera, me lëvizjen e vendosur me PDK-n, dhe nuk varemi nga votat e tyre. Absolutisht jo. LDK ka një orientim krejtësisht tjetër, ka përcaktuar partnerët e mundshëm, ata janë AK-ja dhe Nisma, dhe parti tjera, dhe AK-ja si pjesë e grupit parlamentar të Nismës, për normalisht do trajtohet edhe si subjektive çantë dhe partitë politike tjera që janë nga komuniteti jo shumicë në Kosovë. Kjo është matematika dhe logjika e gjërave që se si LDK ka menduar që ta ndërtojë koalicionin qeverisë, dhe koalicioni qeverisë sipas LDK-s është i qëndrueshëm, sepse ka diku 67 deputet. Por në datën e votimit të qeverisë mund mos i kemi 67, por asesi në agjendën e LDK-s nuk ka qenë as votat e PDK-s dhe as të vetëvendosjes, ne pavaremi në kapacitetet tona, në fuqinë tonë politike, të deklaruar tashmë, edhe tashmë kemi edhe një numër të madh në nënshkrimeve ku ka kalu 60 nishi, për thirrjen e seancës jashtëzakonshme në momentin kur ne do të arrijmë finalizimin e marrëveshjes dhe më pas materializimin e saj në kuvend. Prandaj nuk asgjë është trajtuar në LDK, ideja që të kemi do i votën nga dikush tjetër. Jo, nuk e mbajmë ne koalicionin qeverisës duke kërkuar vota jashtë koalicionit. Votat do t'i kërkojmë për tematikat dhe për punë të mira që do t'i bëjmë për Kosovën, por jo për t'u varë stabiliteti dhe zgjedhja e qeverisë Kosovës. Zoti Selmanaj, edhe një pyetje fare në fund, si u përgjigjeni kritikave se Lidhja Demokratike e Kosovës po e tradhton besimin e elektoratit duke lidhur koalicion me partitë e Ishpanit? Për çudi, mas shumë ti këtë diskurs po ndërton lëvizja vetëvendosje. Do të lëvizja vetëvendosje po na e ka derti neve se çfarë po bëjmë ne dhe po e tradhtojmë. Kanë shumë gabim, është mirë që ata të mirën me veten e tyre dhe me tradhtitë e tyre që ata i bën LDK-s, sepse ata shkelën marrëveshjen. Jo ne nuk po tradhtojmë askën, përkundrazi, po respektojmë rrugën tonë, orientimin tonë. Ne si LDK kemi vendosur para zgjedhjeve një vit kuqe, nëse mund të them ashtu, vetëm ndaj Partisë Demokratike të Kosovës, ndërkohë për partitë tjera kemi qenë të hapura për koalicion. Do të thënë saktë që ne kemi pas një preferencë që koalicioni të jetë me lëvizjen vetëvendosje, dhe ata e realizuam, e materializuam, e nënshkruam, e jetësuam, por nuk deshtën ata, nuk deshti partneri i atëhershëm qeverisën që ishte lëvizja vetëvendosje, shkeli marrëveshjen, filloi të vënë pyetje raportet tona me shtetet më mike të Kosovës,
filloi të bëj akrobacione dhe aventura politike të papranueshme për stabilitetin dhe funksionalitetin e shtetit të Kosovës, dhe ne si LDK në momentin e shkeljes marrëveshjes nga lëvizja vetëvendosje nuk kishim gjë rrugë tjetër. Përpos ta bëm këtë, ne kishim një alternativë tjetër, është e vërtetë, që patëm thënë lëvizjes vetëvendosje që ne do të dalim nga koalicioni i qeverisës pas përfundimit të pandemisë, sepse nuk mund të jetë pranueshme për LDK që ne të prishim raportet tona me shtetet mike dhe veçanërisht me SBA-t. Në momentin kur zoti Kurti e kuptoi këtë, vendosi të zgjedhë tradhtin, dhe atë çfarë bëri, duke shkelur marrëveshjen të cilën vetë kishte nënshkruar. Dhe nëse flasim për tradhtin, flasim për tradhtin nga lëvizja vetëvendosje nga LDK. LDK është lojale ndaj elektoratit të saj. Ajo është e rëndësishme. Lojaliteti i LDK-s është ndaj shtetit të Kosovës, ndaj subjektivitetit të saj. Nuk bën shaka LDK-ja me shtetësinë e Kosovës, me raportet të jetë kruciale dhe shumë të rëndësishme që Kosova ka me miqtë ndërkombëtar. Ata që mendojnë që mund bëjnë me shtetin e Kosovës eksperimente, mund bëjnë me partneritetin me LDK-n akrobacion ose tendenca për poshtim, besoj e morën përgjigjen e merituar dhe besoj që kam ju kujtu gjatë kjo punë, që me LDK-n nuk bëhet shaka, me LDK-n mund ndërtosh partneritet shumë serioz dhe LDK-ja sillet seriozisht. Nëse dëshiron të sillesh i pamotur, eksperimental dhe me tendenca për të vendosur pikpyetje ekzistencën e shtetit të Kosovës dhe mecin me SBA-t dhe vende të tjera, e marrin përgjigjen merituar kushdo, jo vetëm VV-ja, por kushdo që provon ta bëjë një gjë tjetër. LDK-ja është shumë lojale ndaj shtetësisë së Kosovës si projekti më kapital që ka arrit Kosova dhe shqiptarët e Kosovës në përgjithësi. Zoti Selmana, i thash që po bëj pyetjen e fundit, por në fakt me që ju kemi edhe në këtë transmetim të drejtë po e bëj edhe një pyetje. Sa parashihni që do të jetë mandati i kësaj qeverie dhe a jeni të bindur se i tërë ky proces është në përputhje të plotë me kushtetutën e vendit? Ne jemi të bindur që ky proces është në përputhje të plotë me kushtetutën, por normalisht që jemi të hapun që këtë çështje ose kushtetutshmërinë ta vlerësojnë në institucionet kompetente të Kosovës. LDK-ja nuk hyn në proceset me shumë pikpyetje. Absolutisht jo. Jemi shumë të nifemi si parti të jetë institucionaliste në Kosovë. Respektojmë çdo normë kushtetuese dhe respektojmë çdo rregull të demokracisë. Ne jemi të bindur që procesi aktual i formimit të institucioneve është në përputhje me kushtetutën. Por nëse dikush e konteston, duhet të respektojmë institucionin kushtetues që është gjykata kushtetuese. Nëse nuk kontestohet, ne vazhdojmë. Mandati ynë, ne normalisht dhe kur jemi zgjedhur nga njerëzit në Kosovë në zgjedhjen e 6 tetorit, mandati ynë ne kemi garu për një mandat 4 vjeçar. Nuk kemi garu për një mandat 6 muajsh ose disa muaj. Po megjithatë nuk funksionoi një koalicion qeverisës, do thashë po hym në një koalicion tjetër, e që po i prin LDK. Ne mendojmë që punë të mira që do të bëjmë për Kosovën, do të na kërkohet që ta çojmë deri në fund mandatin. Por ajo që është e rëndësishme për LDK-n, janë disa objektiva që kemi vendosur vetes, dhe ajo është që të menaxhojë mirë luftën kundër virusit COVID-19, më pas ta menaxhojmë situatën post-COVID, e që është situata dhe më e rëndë se sa kjo erim këmbës ekonomike të Kosovës. E që besoj, kapacitetet pothuajse ekskluzive ka LDK-ja për këtë tematik, dhe më pas janë dy çështje tjera, që është raporti dialogu me Serbinë dhe raporti me SBA, rikthimi i raporteve tona serioze dhe të mirëfillta me shtetet mike. Dhe nëse këto arrihen në një vit, 2 viteve, jemi të gatshëm që kur do që të tjerët kërkojnë të shkojmë në zgjedhje. E rëndësishme është që Kosovën ta kthejmë në binarët e duhur, t'ia kthejmë prosperitetin e saj, ta menaxhojmë mirë gjithë këtë situatë dhe më pas kur do që kanë interes partitë tjera politike, ne jemi të gatshëm që të shkojmë më pas në zgjedhje. Ajo që ka shumë e rëndësishme është që Kosova tash për tash duhet të kthehet në binarët e saj. Ky koalicion qeverisë, në fakt qeveria më pashme në Kosovën e ka hequr fare nga binarët me krim, korrupsion e kështu me radhë. Qeveria aktuale me zotin Kurti, e cila është në largim, vëri pikpyetje shumë kontekste tjera të shtetësisë Kosovës, jo vetëm krimin dhe korrupsionin, por vazhdoi të trajtojë Kosovën si një projekt eksperimental. Ka për ne është e papranueshme. Atë keq ka duhet bëjmë ne, duhet ta kthejmë në binar. Në momentin kur e kthejmë në binar, LDK është e gatshme që të merë përgjithësi dhe të hyjmë vullnetit, ta pyesim sovranin edhe një herë për të konfirmuar vullnetin e tyre dhe më pas për ta materializuar edhe me qeveri të reja ose me procese të reja politike në Kosovë. Zoti Selmana, ne të falenderojmë
Unë të falenderoj për këtë paraqitje dhe për këtë paraqitje pra të drejt për drejt dhe faleminderit që pranuat jemi bashkë në këtë transmitim dhe të diskutojmë këto çështjet e brendshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Shëndet. Faleminderit për mundësinë dhe punë të marrë. Sukses. Faleminderit. Në studion e hapur u diskutua çështja e dialogut, çështja e formimit të qeverisë së re dhe sfidat e rimëkëmbjes ekonomike pas pandemisë. Ish krye negociatorja e dialogut Kosovë-Serbi DITA Tahiri thas është turp për ata që mundohen të njollosin luftën e UÇK-s dhe ata që kërkojnë amnisti për kriminalet. Tahiri ritheksoi nevojën e unifikimit të spektrit politik në mënyrë që përfitohet nga dialogu. Kjo javë mund t'ju them se solli edhe disa marrëzi, do t'i quaja. Një prej marrëzive ishte tendenca pra për të zbe vlerat e luftës për pavarësi edhe UÇK-s, po edhe të LDK-s 10 vjeçare, pra ishin deklarata shumë të turpshme, po me njerë pas asaj erdhen edhe disa deklarata të individëve që flasin për faljen e gjenocidit, faljen e vrasjeve që i ka bërë Serbia në Kosovë. Në këte periudhë të kësaj qeverie që është duke shkuar, nuk kam parë angazhime për komunat veriore, madje janë bërë edhe kompromise duke leju ndërhyrjet e Serbisë qoftë në vendosjen e regjimit liris apo lëvizjes lirë, apo u thalë reciprocitet. Erdhen disa testime për Covid që janë humanitare në rregull, por asnjëherë nuk u tregua në çfarë paku erdhen, a u zbatu reciprociteti, a shkruan te Republika e Kosovës duhet të bëhet qeveria e re dhe të përgatitemi për një periudhë të rimëkambjes ekonomiko-sociale të Kosovës pas kësaj pandemie dhe të përgatitemi për zhvillim ekonomik, për dialogun me Serbinë, me ndërmjetësimin e dy partnerëve strategjik të Kosovës, edhe të Amerikës, edhe të Evropës, si dhe përshpejtojmë proceset e integrimeve euroatlantike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë ndryshu historinë tonë prej një popull i shtypur në një popull të lirë. Dialogu ka heq nga tavolina temën e ndarjes Kosovës, që ka qenë një ëndër e Serbisë, ka mundësuar pra që gjithë 4 komuna dhe kufiri, Kosova ta shtri shtetin, sovranitetin, integritetin territorial ta mbroj, i ka dhënë Kosovës dialogu kodin telefonik, besoj që këte spaku ata që nuk ja njohin rezultatet kur e përdorin 383-shin, ju kujtohet ndoshta që ka ardhur prej dialogut. Tani Kosova pra vuri kufirin energjetik me Serbinë fal marrëveshjes së dialogut për energji